Partia Socialiste vetë shpallet rilindja e re shqiptare përmes një platforme që quajnë radikale, ambicioze dhe moderne. Katër janë shtyllat e programit të saj. Propozimi që shkaktoi më shumë debat është heqja e taksës së shesh prej 10% të vendosur nga qeveria Berisha dhe rikthimi i taksës progresive. Sipas Ramës, socialistët do të zbatojnë një sistem më të drejtë të rishpërndarjes së pasurisë. Kush fiton më shumë taksohet më shumë, të varfrit paguajnë më pak taksa. Ata le të merren me marçin po të duan, por i siguroj se do të mbetet brenda selisë së tyre, se marçi në rrugë të Shqipërisë nuk ose në qytet të Shqipërisë nuk do mund të shetis më. Po kaq radikal duket angazhimi i Partisë Socialiste për të rishikuar të gjitha kontratat e partneritetit publik-privat dhe anullimin e të gjitha atyre marrëveshjeve që shkelin ligjin në dëm të interesit të shqiptarëve. Programi parashikon gjithashtu hapjen e 300.000 vendeve të reja të punës, por mbetet për tu parë mënyra se si do të hapen këto vende të reja pune. Çfarë e detyroi Partinë Socialiste dhe Edi Ramën të publikojnë platformën e qeverisjes 2 vjet përpara zgjedhjeve, kur në zgjedhjet parlamentare të vitit 2009 programi nuk u bë publik nga frika se mos kopjohej.